Natën e kaluar, në orën 24, ka përfunduar afati për dorëzimin e koalicioneve parazgjedhore në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Tri partit që konsiderohen të mëdha, PDK-ja, LDK-ja dhe Vetëvendosje, do të garojnë të vetme në këto zgjedhje. Kryetari LDK-s Isa Mustafa gjatë ditës vlerësoi se tash është gara e vërtetë se kush do të dalë fitues. Nga sot fillon gara e vërtetë. Kush nga partit LDK, VV, PDK dhe kush nga koalicionet Nisma AKRPD apo AKPSD, sikurse edhe koalicionet e komuniteteve jo shumic do të kenë përkrahjen më të madhe qytetare. Nga kuvendi LDK-s me 3 gusht u kanë bërë ftesë publike partive më të mëdha që të matemi veç e veç në zgjedhje. Zgjedhjet të vërteta janë vetëm ato, për fatin e të cilave vendosin qytetarët dhe jo koalicionet parazgjedhore. Edhe pse nuk arriten pajtueshmëri për koalicion parazgjedhor, LDK-ja dhe Vetëvendosje, kryetari LDK-s Mustafa e la të hapur mundësinë e koalicionit pasazgjedhor me Vetëvendosjen. Bashkërenditja e opozitarizmit me VV-n dhe bisedat për të qeverisur bashk na kanë ofruar për shumë interesat e vendit, prandaj me përkushtim do të vazhdoj të punoj të rrëmbullaksojmë koalicionin pasazgjedhor, në kushte të respektimit reciprok. Analisti politik Ramush Tahiri e vlerëson si hap pozitiv shkuarjen në zgjedhje të tri partive të mëdha, veç e veç. Kjo është mirë për demokracinë në Kosovë, edhe për zgjedhësit, sepse i kanë modelet e pastra, cilat i votojnë. Edhe të ne duhet kemi profilizim partive, sepse gjatë viteve demokracisë ne kemi pas levizje edhe fraksione edhe grupacione dhe nuk e kemi ditë karakterin programor të një partije. Kështu jënë matë pastra dhe është ma letë me votu edhe Kosova propilizohet qëfar drejtimi do në me marë, liberal-demokratik të qendres apo do në me marë social-demokrat. Pas gjedheve situata këtëherë do tjetë ma qartë. Sepse varsisht për rezultatit zgjedhjeve, cila parti merë 25 ose 30%, më varet se si do të shkojnë pjesëmarrja e qytetarëve në zgjedhje, është një parim i përgjithshëm që partia që ka dalë para, ajo do të ketë kryeministrin, dhe tash nuk duhet që partit më të vogla, që shka ndodhë deri, tash t'i kushzojnë me numër të matë ministrave edhe me kushzime tjera për atë arsye se për pak nuk mundet me bëhë qeverin. Pothuaj se të gjithë përfaqësuesit e partive politike janë shprehur optimist se do të dalin fitues të këtyre zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Katër koalicionet që janë certifikuar mbrëm në KQZ për të garuar në zgjedhje janë AKPSD, Nisma Socialdemokrate me AKR-n, Partinë e Drejtësisë, Koalicioni Vakat dhe Koalicioni Sloboda. Shpresojmë dhe besojmë se kjo është koalicioni i shpresës për vot të qytetarëve për një qeverisje katërvjeçore. Koalicion ky do të thotë që për kandidat për kryeministrin e ka kryetarin e Nismës Fatmir Limaj dhe koalicion ky që do të jetë koalicioni fitues i zgjedhjeve të këtij vitit. Ndërsa përfaqësuesi i koalicionit të partive minoritare serbe, Partisë Demokratike Progresiste dhe Partisë Re të Kosovës, Nena Drashić, thotë se ka të vështirë ta mund listën serbe në këto zgjedhje. Nuk është kjo vetëm si një subjekt politik lokal, por kjo e ka një sponsor shumë i fuqishëm, i cili nuk heziton të përdorë të gjithat metodologjit të mundshëm, jo vetëm financiare, por po ashtu dhe, ju këmë thonë edhe maheret, përdorin shantaje dhe në fund dhunë fizike, kemi pas rastet që të shikojmë rastin e dhunë fizike në penqëti në veri. Prandaj nuk do tjetë lekt. Si pas analistit politik Ramush Tahiri, koalicionet parazgjedhore mund të sjellin befasi. Unë mendoj se do të kemi befasi edhe disa nga këto grupacione, s'po ku njëna, për mësë me thonë cila mendoj me emën, do të ketë ramje dhe e para do të shkonë ma shumë duke u profilizu dhe duke marë ma shumë vota. Dhe Kosova do të shkonë në rrëth asaj që të ketë dy grupacione të mëdha politike dhe partite e vogla cilat e determinojnë tani koalicionin. Pas përfundimit të afatit për dorëzimin e koalicioneve në KQZ,
Zëdhënësi i këtij institucioni, Valmir Elezi tha se të gjitha subjektet politike, kandidatët e pavarur, koalicionet dhe iniciativat qytetare, të cilat duan të marrin pjesë në zgjedhjet e parakoshme për kuvendin e Kosovës, e kanë afat të fundit 6 shtatorin për certifikimin e tyre dhe dorëzimin e listës së deputetëve.